Tim, ky është zhvillim i një familje të shëndetshme. Në mënyrë veçantë edhe këtë debat. E vetmja gjë që vura re, duke rilexuar tekstin e Beshca Shainit dhe duke lexuar tekstin e Gencakës, e vetmja gjë që ato konvergojnë është pika. Ne po largohemi sepse nuk do jemi pjesëmarrës në fushatën elektorale. Vetëm një nga arsyet që ata kanë dhënë tregon qartë që fati i tyre ka qenë i lidhur me fushatë. Ata duhet t'iknin se nuk vlenin më për fushatë. Nuk është një dramë e madhe se në fundin e qeverisë të mandatit dytë të Edi Ramës jemi si në fundin e qeverisë mandatit dytë Sali Berishës. Ti vë këtë duash ministër, dihet që kjo është qeveria e këtij burrit tu, që gjitha i vendos vetë, dhe kjo është qeveria e këtij burrit që iku, i cili i vendos gjithë. Pra, në raport me interesin publik, se kush futet dhe kush del, është pesë me hiç. Për të ndërhyrë pak pasaj dhe këtë debati për Kosovën, mënyra si iku tregon shumë dhe mënyrën se si erdhë. Pra, u morën dy figura, unë jam dakord me atë që thotë zoti Mazniku, për shumë u Besa për bindjet e veta të majta, po është një tjetër gjë të jesh një njeri formuar si majt, dhe është tjetër gjë të kesh një impakt mbi shoqërinë, mbi aksionet e tua të majta dhe mbi qëndrimet e tua të majta. Unë zbesoj se ka pasur as shqiptar, madje as votues të Partisë Socialiste, që kur i kanë para ditë ministra, i kanë njoftur se kush kanë qënë Gencaka dhe Besa Shaini. Pra, këtu kemi të bëjmë me katapultim, jo me një sjellje nga për të ndjerë sensibilitetet e shoqërisë, qoftë pjesës majtë saj, dhe për t'i përfaqësuar në qeverisje. Pse u bë? U bë sepse ishte koha që flitej, do ndaj Kosova, pjesa tjetër do bashkohej me Shqipërinë, ajo pjesa tjetër do... Pra, Rama ishte një pjesë e një projekti më të madhë, të cilën do fillonte të mëkonte publikun shqiptar, ashtu si që tha Berati, ku presidenti për bashkët, e tha në intervist ke Batoni me Thaçin, që në qovë se bëja s'na pranon, ne do bëjmë mapa unilateral për të bashkuar. Pra, në këtë sfond, ata shërbyen thjesht si simbole. Do me thënë, unë nuk jam dakord prap me atë që thot zoti Mazniku, që thot ishte një ministre sukses. Atër në qovë se ishte një ministre sukses që dhe ne kemi arritur, ne duhet t'i nxjerrim gabxherin e Edi Ramës që na paska e që një ministre sukses. Jo, vuri një kukull dhe hoqi një kukull. Prandaj dhe impakti për publikun është zero. Impakti për publikun është zero në kuptimin e produktit politik dhe qeverisës, por a është impakti publik mes dy vendeve po kështu zero? Ka patur pak kënaqësi, ka patur një lloj ofendimi, thot Buzhala në Kosovë, në lidhje me këto heqje dhe faktin që tashmë në qeverinë Rama nuk kam një ministër e Kosovës. E mendon kështu? Jo, mua në fakt më vjen për të ironizuar dhe me ata që janë kënaqur kur i ka vend dhe me ata që mund të jenë i dhruar kur i ka hequr. Nuk kanë qenë përfaqësues të Kosovës, nuk kanë qenë se u morën diçka, thjesht u morën disa simbole për të bërë një propagandë caktuar, e cila kur i mbaroi libri, i mbaroi.